Eros Gresda, futbolisti me sa duket ka gjetur dashurin apo jo? Dhe bëhet fjalë për Aysel Abazin, e cila është kushurira e Almeida Abazit, aktores e njohur. Aktores e njohur. Ai vetë është modele çfarë? Këngëtare. Këngëtare, një këngëtare. Okej, Aysel është një këngëtare. Dhe është konfirmuar tashmë edhe nga vetë Eros apo jo? Videot e tyre, video domethënë kanë qenë vetë Erosi në Instagram, në Insta Story. Erosi është përfolur për një kohë super të gjatë me një lidhje me Oriola Marashin dhe më pas para Aiselës është përfolur me një personazh tjetër të huaj që nuk i doli emri asnjëherë në publik. Dhe sot flitet për Aiselën, Erosi është një ndër djemtë më të preferuar të gocave shqiptare, por edhe si futbollist, por edhe shpeshherë komentohet për lidhjet e tij romantike, mund të themi, apo lidhjet personale. Tani gjithë rriti ka shpërthyer që Erosi mbas një brune si Oriola kaloi tek i Bjonde, sepse nuk ishte para asnjëherë, por që domethënë me sa duket lidhja është konfirmuar nga të dy. Nëse ka të dashur me të vërtetë, je gjallë dhe të lumtur, unë Erosin e njoh edhe personalisht, kam qenë në një klasë me të 9 vite. Ah, vërtet. Po, e kam. Po, mos gaboj, dhe ke përmendur këtë fakt edhe në një lidhje, po. Edhe aty kemi diskutuar për një të dashur, nuk e di cila pa çën këtë. Po. E inshallah veç aludimet e shumta. Është një çun shumë i mirë. Është një çun shumë i mirë. Jo, më kote edhe gocat e duan, siç tha. Është edhe simpatik, është futbollist, emri, karriera që ka ndërkombëtare, patjetër që po.